gjoktu, të jason se jam më me shkoll. Ne na morën nga zyra arsimore, thanë, o gjatë, se ka qëtë mirë, mirë. Hajtë në thasë të fillon e punë mësusa, me që keni dalë pension. Po si mësus. Po pra, ju s'keni qenë mësus, ne. Po pra, pa jo thasë. Qa ta i thanë dhe ne, ne s'keni lidi me mësus liku, në rëpë një në modër i thasë unë. Plotzoni kushtin e parë, thaë që jeni pensionista. Qa ta i thanë dhe ne, ne s'kemi lidi me mësus liku. Qa nodhi, u morën mësusa, qarë që... A fra, na pyten një gocë, shumë mirë, se ty do disha. Thamu, me qa ke morën për para ti, thamu që ta dim që caktojnë në lëndë. A, po, fix. Unë i thash deri 88, 89, deri nga mezit, 89, kam qenë spion. Spion? Herë 1200. Herë komunist. Po qa lëndë, ku ka? Ka dek spion? Po pra, jo, s'ka, jo, nuk ka dek veçant për spion ligu, po do të mërë ke shkolla partiz, do së tërvjes të trajnoj patronajzisë të të rinjë. Te akademia. Po, te akademia e pësës. E ne do japi lëndë e agjita qënë për makam. Qu, kriminalistika tjë. Kriminalistika, në pa. Këto të me thonë të mërë. Se kërë ka qenë spion, kur ka qenë i vogër. Aha, të dismaj. Se do të ha hunë në rëpë një modë. Jo, jo, në jam zonë mua, oj, s'bet po tjërë ti me shaj e morë, rëp një një modër i thashun, blektore kam kënë. Blektore? Po që mba shtore? Direkt në institut në kamës mua të arti, pedagog, ish kalmonial të kynë unë. O, po që? Odi, do jap Londën e mashtimit të qimët i të butë e në qakarido, sërti. Urdo? Odi, pas kam pas rritë qimët e në qakarido unë. O, ka qenë bio? Ka 12 litra e për të qakarido, arti. Qa thuma? Odi, ish i qimët i tërti. Me pluhur qimëthi, po me... Jo, jo, qumë është afirët, një safirët, një... Qumë është pluhur, ja qumë... Me qa u shjeshin, me qa u shjeshin? O, me këshu me frutat thata... Me këto gjonë... Me boqe pishë e rëpë një monë... Me fia... Po, i hudhim ne i qikë shumë mjëllë misri koncentrat... Se dimër e ti, mbjesh bje borë e ti, edhe duhet me rritë gëzofin e i, me majtë ngroftë e ti. Ne i se rritë se u du me mua betë e borë në vesh, po gjatë gjithë Ismaili i dashi? Na, të shi foltit, hongërt morta, se s'tu mil goja, ke jo, la, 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 folt, bra. Qa lën dhe njep, thët, aja, qupa e rap një motrë, aja, tu të dhe. Aja, gjatë Ismaili. Mirë, falemderi, qupa, edhe ti, ropsh e... Ore, qa lën, thuja dhe i erma. Qa lën dhe njep, në shkollë rap një motrë. Ore, kompozitor që i bje kësaj. Ja, pështu. Kompozitor. A këto i bje qemanes. Si qemanes. Kam të autora që i kanë. Kam filluar të liceu artistik Jordan Nisja. A i dhigjoni, dhigjon t'i kujte? Se Beethoven i bof shpirti dritë një atje ku është. A, ta shi. A, Beethoven i ka qënë gjenio, bura? E të të Ismaili, pëse? Jo, më pëse dhe Ismaili gjenio shumë. A, ba, gjenio, dhigjon me sy. Jo, mi gjenis të gjon dhe në aveshit, po ishte kompozitori rallë. Jo, mi Beethoven. Mi gjeni s'ka pas nevoj me digjusa, shkruan.